Pesë majmun të vegjël po kërcejnë mbi shtrat. Njëri ra dhe u lëndua pak. Mami thirri mjekun dhe mjeku tha: Asnjë majmun mos të kërcej më. Katër majmun të vegjël po kërcejnë mbi shtrat. Njëri ra dhe u lëndua pak. Mami thirri mjekun dhe mjeku tha: Asnjë majmun mos të kërcej më. Tre majmun të vegjël po kërcejnë mbi shtrat. Njëri ra dhe u lëndua pak. Mami thirri mjekun dhe mjeku tha: Asnjë majmun mos të kërcej më. Dy majmun të vegjël po kërcejnë mbi shtrat. Njëri ra dhe u lëndua pak. Mami thirri mjekun dhe mjeku tha: Asnjë majmun mos të kërcej më. Një majmun i vogël po kërcen mbi shtrat. Ai ra dhe u lëndua pak. Mami thirri mjekun dhe mjeku tha: Asnjë majmun mos të kërcej më. Të gjithë majmunët u shtrin në shtrat. Nga kërcimet u lodhën pak. Mami shikoi dhe mendoi me gaz: A do kërcejnë vallë nesër prap?